krye qyteti shpërballur me shi të rrëmbyeshëm pasdite. Shiu shoqëruar me erë të fuqishme ka rrëzuar disa pemë dhe çati, duke shkaktuar dëme materiale, sidomos në veturat e parkuara në afërsi të drunjve. Shiu rrëmbyeshëm ka mbushur me ujë shumë rrugë, të cilat nuk kanë kanalizim efikas atmosferik. Në këto raste, rrugët dhe bulevardet në Qair shëndrohen në liqene, këmbësorët e kanë pothuajse të pamundur që të lëvizin, ndërsa hiç më pak të vështirë nuk e kanë as ngasësit e veturave. Atmosfera e zyrt mbretëron edhe kur përfundon shiu dhe ujrat nisin të tërhiqen. Në përruk, ndesin shenjat e vërshimove, përfshir drunjë rrëzuar. Gjithë këtë katrahur e përcjellin qytetarët, disa prej të cilëve bëjnë edhe foto dhe i shpërndajnë në rrjetet sociale. Komente që pasojnë janë të ashpra, kryesisht në adresë të zyrtarëve komunal.